Мэньес и не мает. Рэшти не зэте штати Мэньес и куч, ке вершон и врулшем шуманьюрыш дэй энтузиаст ми штиперина социалисты. Рэшти кю Мэньес ндэртегиста мэй букури, прелюд мадэштор пэр дэй феста дэмэда, дитэне 30 вьетори цэ темелимит партис дэй конгрессин и сайти яшт. Në emrin e partisë dhe temelusit e udhëheqësit të saj të dashur Shoku Demir Hoxha, janë të lidhur ngushtë të gjitha fitore tona gjatë këtyre 27 mëngjeseve jetë të lirë. Shoku Rita Marko, presidenti i Këshillit Qendror të Bashkimeve Profesionale të Shqipërisë, përshëndet punonjësit e kryeqytetit dhe punonjësit e të gjithë vendit. Në udhëheqjen e partisë me shokun Enver në krye, le të marshojmë gjithë një përpara për të shndëruar vitin e jubileut të madh të 30 vjetorit të themelimit të partisë dhe të kongresit të saj të gjashtë, në një vit sulmi revolucionar në fshat e qytet, për fitore të reja madhështore në të gjitha fushat. Flamuri kombëtar, simboli i rrugës tonë, i idealeve, i luftrave të drejta dhe i betejave tona, hap para kalimin. Krenar, gjithmonë krenar, është valvitur ky flamuri kuq në për fletët e historisë, në për rjedhën e shekujve. Krenar valvitet sot, kur partia e punës e Shqipërisë ndjek me besnikëri e konsekvencë rrugën e qarë prej Marksit, Engelsit, Leninit, Stalinit, rrugën e vërtetë të klasës punëtore, rrugën e revolucionit. Shoku Enver Hoxha dhe shoku Mao Zedong, dy themelusit e partive tona motra, janë pasues dhe vazhdues të denjë të veprës pavdekshme të klasikëve të marksizm-leninizmit. Partia e ngriti lart njeriu punëtor. Ajo e ngriti vendin nga balta mjerimi dhe errësira në piedestalin e rendit shoqëror ekonomik më të përparuar. Ajo e bëri Shqipërinë të nderuar dhe të respektuar në botë. Në këtë mëngjes të parë maji, hapi i klasës punëtore u shton turishëm si vetë të forcë e saj, i sigurtë si siguria drejt safmes. Është klasa punëtore, që tani në vitin e jubilar të themelimit të partisë, kongre lartë e më lartë flamujt e emulacionit socialistë. Dëshmi për të janë iniciativat e shumëta revolucionare, racionalizimet dhe inovacione teknike, shpërtimi i vrullshmi energjisë kërjuse e të pashtershmet punëtorve që punojnë në plot entuziasme në fabrika e uzina, në të gjitha skajet e adeut tonë socialist për të korur fitore të reja. Revolucion ynë vazhdon pandër prerje marshimin e ti nga dhjimtar për ndërtimin e bazës materialo-teknike të socializmit për zhvillimin e industrisë, bujësisë, arsimit, kulturës.
jonë punëtore e kanë vjerë gjithmonë si detyre dhe mision të saj, ndihmën ndaj fshatarësisë për parimin e fshatit tonë socialist. Luftojmë për të shndëruar ekonomitë tona bujësore në ekonomi moderne të prodhimit bujësor të zgjeruar socialist. Të frimëzuar nga letra e Komitetit Qendror Partisë për problemet e bujësisë, mekanizatorët dhe kooperativistët janë hedhur në sulm për të kryer me sukses detyrat e tyre. Populli shqiptar dhe partia e tij e punës kanë miq në të gjithë botën. Një miqësie që nik të lidh popullin shqiptar me atë kinez, miqësie parkëtuar nga dy partitë tona motra, nga dy udhëheqësit e mëdhenj shokët Enver Hoxha e Maqedon. Kjo miqësie është e pafyeshme dhe e pavdekshme. Lirinë që kemi fituar me gjakë e sakrifica, ndaj më mirë se kushdo ne e dimë se sa e shtrejnë është ajo. Ndaj ne përkrajmë pa rezerva luftën e drejtë për liri të popujve të Vietnamit, Kambodjës e Laosit kundër imperializmit Amerikan. Ne përkrajmë deri në fund luftën e popujve arabë kundër imperializmit për mbrojtjen e të drejtave të tyre. Ne përkrajmë luftën e të gjithë popujve për liri e pamërsi që luftojnë kundër imperializmit dhe revizionizmit. Populli ynë i bashkuar si një trupi vetëm me një mendje dhe një zëmër në unitet të qenit të rreth partisë dhe shokut e nderë, para kalon më i fort se kur, më i lumtur se kur. Uniteti që nik të Parti Popull do të jetë një tjetër goditje rëndë për revizionizmin modern me atë sovjetik në krye dhe për imperializmin luftëndites me në krye imperializmin amerikan. Gëzohen të gjithë në këtë ditë feste, e bashkë me ta gëzohen edhe këta voglush që me doçkat e tyre përshëndesin udhëheqësin e dashur të partisë dhe të popullit. Lulet më të bukura për partinë dhe shokun e nderë, lulet më të freskëta për njeriu më të dashur të popullit tonë. Në bulevard, si një detë gëzimi, vërshon prandera e pranderës socialiste, pionerët. Unë jaj në këta fëmijë luleve që qerin mëngjeseve të majë. Në këtë manifestim, ata japin fjallën partisë dhe shokut e nderë se do të bëhen njerëz të devotshëm për ndërtimin e socializmit.
shafita ka lon nga brizi në briz. Para tribunës sot të fuqishëm fjarën e saj rinia. Janë dhijtë dhe bijat e ish partizanve dhe ish monetarve të djeshëm që mësojnë, provojnë, kaliten. Janë e afmje mrekullushme jetëson, janë filizat më të rinjë të revolucionit. Arti dhe letërsia jonë mbajnë latë frimën e realizmit socialist. Të lidhur si mishi me kockën me popullin, kockën me popullin, me hallet dhe shqetësimet e ti, me sukseset dhe fitoret e ti, ata pasqyrojnë me besnikëri e vërtetësi realitetin tonë të shkëlqyer. Hapi i Shqipërisë socialiste i 2 milion luftetarëve gjemon purishën. Ekoja jetëson e rëmben dhe i shpalos tukje globit dhe dridhen armiqt. Ne jemi 2 milion dhënës, ne jemi 2 milion dërtuës, ne jemi 2 milion luftetarë. Nuk ka forcë në botë që të nëndalë në marshimin tonë triumfalë. Më mirë se kushdo e njohin forcën tonë armiqtë tanë. Për ne liria është e shenjtë, ajo lindi në grykën e pushkës dhe mbrohet po me grykën e pushkës. Duke vënë në jetë 300 revolucionar mësim, punë prodhuese dhe përgatitje fiziko-luftarake, rinia jonë sportive parakalon Ballhapu, e vendosur, e shëndetshme. Fizkultura dhe sporti në shërbim të mbrojtjes së dheut, të forcimit të shëndetit, të rritjes së brezave të bukur e fuqishëm, janë bërë tashmë lëvizje masive. Në këto kuadrate të rregullta, në lëvizjet e përpikta e sigurta, në hapin e shtrirë, në sytë e mbërthyer përpara, shikon vetë forcën e atdheut. Në këtë një maj, ata vinë më burror, më të fortë, më të pregatitur për betejat e ardhme sportive. Thank you.
rajon punëtore, gjithë populli shqiptar hyrin në majin e vitit të 30 partisë, duke mbajtur lart flamujt ku janë shkruar betejat e saj të fituara dhe ëndrat e saj të bukura. Të tjerë maje do të vinë, ata do të jenë akoma më të bukur. Kështu thot partia dhe atë që thot ajo e bën realitet. Majet të tjerë do të vinë për klasën punëtore të të gjithë botës. Maje pune e lufte. Ata do të kenë kur dhe herë krah për krah popullin shqiptar dhe partinë e tij të punës.